mund krijohet ideja e gabuar që jo të gjithë marrin zgjidhje. Platforma trajton të gjitha çështjet që kanë bënë me pushtetin ekzekutiv. Platforma nuk trajton dot çështje gjyqësore. Me një pjesë e ankesave që janë dhe o pjesa që nuk marrin zgjidhje në platformë, janë ankesa që lidhen me gjykatat, me prokurorin, me gjykatën. Kjo nuk është pjesë e jona e qeverisë. Këtë nuk e trajton dot pushteti ekzekutiv. Sigurisht që të gjitha ato çështje adresohen për ndjekje në organet përkatëse, por aty ne nuk kemi kapacitet si tush kontrollues apo kapacitet imponues, se ligjërisht pushtetet janë të ndara dhe pavarësisht se edhe sot e gjithë ditën ka qytetarë që edhe kur bëjnë komente në faqet tona sociale, kërkojnë nga ne, kërkojnë nga unë zgjidhje për çështje që janë të prokurorisë dhe gjykatës. Natyrisht, prokuroritë dhe gjykatat nuk janë ende sot në funksion plot në mbështetje të qytetarëve dhe të subjekteve që kanë nevojë për drejtësi, sepse reforma në drejtësi është në proces. Kush ka menduar që drejtësia e re dhe reforma në drejtësi do të ishin një proces sa hapë mbi sytë, thjesht ka parë një ka imagjinuar diçka që nuk ndodh, sepse është gjithë një proces rindërtimi shumë, shumë, shumë i ndërlikuar. Por ama gjithë pjesa tjetër e çështjeve të cilat lidhen me detyrimet e agjencive të pushtetit ekzekutiv janë çështje që marrin zgjidhje. Një kategori tjetër, njëra është e gjykatave, një pjesë tjetër e çështjeve që kanë mbetur pezull, fatkeqësisht është pjesa që ka të bëjë me bashkitë. Për çuditë time më të madhe, bashkitë, të cilat janë institucionet që për natyrë janë shumë më afër qytetarëve, janë edhe institucionet më pak aktive në këto 4 vite të jetës platformës. Dhe në rast se me agjencitë e pushtetit ekzekutiv, skuadra e platformës e ka shumë më të thjeshtë ndër veprimin, duke e përdor vertikalisht ministrat, me bashkitë e ka shumë më të vështirë. Me ligjin tani në fuqi, ku hynë sanksionet, kryetarët e bashkive njësoj si dhe të tjerët, edhe përfshirë dhe deri ke ministrat në rastet caktuara, do të sankcionohen financiarisht për mos përgjigje të për mos dhënje zgjidhje të çështjeve të qytetarëve në rastet kur këto çështje janë të drejta, dhe për më tepër për mos dhënje përgjigje në afat për gjithë ato shërbime që janë shërbime me dokumenta. Do sankcionet do të shkojnë deri në maj. Dhe do të jenë sankcione financiare që nuk do të jenë pafund. Se mund sankcionohet financiarisht një herë, dy herë, tre herë, pastaj kalohet në fazën e shkarkimit. Fare. Kështu që këto janë dy pjesët e asaj zonës pa përgjigje, po themi. Që kanë qenë e para është objektivisht e pamundur, pra qytetarët duhet ta dinë që në platformë nuk zgjidhen dot çështje gjyqësore, se s'është gjykat platforma. Dhe çështjet e pushtetit vendor që besoj do të adresohen më mirë tani që bashkëqeverisja do të jetë ligj dhe detyrim ligjor për të gjithë. Shumë faleminderit
përdurimin